Sot në Shqipëri është prezantuar Nisma Ne Jemi Një, kundër dhunës seksuale ndaj fëmijëve, në kujdesin e veçantë të presidentit të Republikës, zotit Meta, por është një nisme ndërmarrë nga CRCA. Unë kam në lidhje të drejtë për drejtë tani drejtorin, zotin Altin Azizaj. Përshëndetje, faleminderit që u lidhët me Ora News. Përshëndetje, faleminderit dhe juve. Së pari, çfarë është kjo nismë sotme që vjen edhe në kujdesin e posaçëm të presidentit të Republikës? Që në fakt bëhet fjalë për një lëvizje kombëtare e cila kërkon që njëherë e mirë të thotë jo dhunës seksuale ndaj fëmijëve, njëherë e mirë të thotë jo shfrytëzimit seksual të fëmijëve dhe njëherë e mirë të thotë jo të gjitha atyre, të thosha, sjelljeve, institucioneve dhe mungesës së vëmendjes të kujdonë në fundit, pra, që ka detyrë të kujdese për fëmijët, për të mbrojtur ata nga dhuna në shqyëtimi seksual, dhe ndërkohë nuk bën asë e kinë që. Sot në faka që një ditë shumë e bukur dhe me shumë vlerë, dhe thosha, sepse është hera e parë që në Shqipëri, një organizatë e qeveritarë dhe po përdoj që bëjtë fjallë për CRCA Shqipëri, një organizatë me 23 vjetë eksperiencë në këtë fushë, dhe falë, dhe thosha dhe pa diskutim falenderimit që ne kemi për presidentin e Republikës, por dhe për institucionet e tjera që ishin sot prezente, të cilat u bashkuan me lëvizje, kemi mundësi pra që të gjenerojmë jo vetëm thjesht ide, por tashmë aksione kombëtare, lokale, në çdo që listë të shoqërisë sonë, përsa i përket pra në mos eliminimit se do ishte mbase fjala jo e dur, për le themi luftës, që ne të gjithë si qytetarë, të gjithë si njerëz të angazhuar, të gjithë në familjet tona, në jetën tonë përditshme, mundet të bëjmë për t'i thonë, pra për t'i thënë pra jo ngacmimit seksual të fëmijëve, dhunës dhe shfrytëzimit. Nga ana praktike, si mund të vijë në ndihmë një lëvizje e tillë kur bëhet fjalë për fenomene shoqërore të cilat janë të vështira për të luftuar? Që në fakt lëvizja ka kohë që do thosha që zjen, ka kohë që pa diskutim është përgatitur, sepse kemi patur konsultime tashmë prej 2 muajsh. Pra kjo periudha që duket sikur nuk ka ndodhur asgjë, në fakt ka qenë një periudhë konsultimesh që ne në fund të ditës mbledhim mendje si nga ana e fëmijëve ashtu edhe nga ana e personave që janë përgjegjës në institucione, organizatave qeveritare. Në mënyrë pra që këto masa që ne kemi propozuar sot dhe që janë pjesë e planit të lëvizjes, të kthehen në aksione konkrete. Plani sot ka prezantuar, ne kemi gjithë lëvizja pra sot ka prezantuar një plan me 6 masa, të cilat përfshin, dhe unë i kam këtu për para meje pra, përmirësimin e politikave, përmirësimin e kuadrit ligjor, fuqizimin e shërbimeve të mbrojtjes së fëmijëve, përmirësimi dhe fuqizimi i mekanizmave të mbrojtjes së fëmijëve, të cilat sot për sot janë vërtet shumë të dobta, dhe më pas kuptohet për fjalën për fushata ndërgjegjësuese. Dhe mbi të gjitha, ajo që për ne ka rëndësi është fuqizimi i dialogut midis organizatave të shoqërisë civile në njëra anë, viktimave, se në fund të ditës ne flasim gjithë emër viktimave, por ndërkohë viktimat nuk i shikojmë, nuk i dëgjojmë, dhe autoriteteve shtetërore. Sot, siç e thash, kemi qenë të mikpritur në president, nga ana e zotit Ilir Meta, pra që është president i Republikës, dhe ishte kënaqësi që në të gjithë, të thosha, ata njerëz që u bashkuan sot lëvizjes, kishin pa diskutim ministrin e miqënies, si zot ministri, kishim agjencinë kombëtare për mbrojtjen e fëmijëve, kishim pa diskutim profesorët nga ministri i arsimit, ishte avokati i popullit prezente dhe përfaqësues nga shoqëria civile. Pra, njerëz që janë të gatshëm që çdo ditë të punës së tyre, të jetës së tyre, t'ia dedikojnë kauzës së mbrojtjes së fëmijëve nga dhuna seksuale, nga përdhunimi dhe kuptohet nga çdo ngjarje negative që sot duket se është normale në jetën e fëmijëve. Natyrisht që kjo lëvizje vjen pas disa ngjarjeve të rënda për cilat edhe opinioni publik, shoqëria civile ka reaguar me forcë. Nga ana tjetër, në këndvështrimin tuaj, kemi të bëjmë me një problem ligjor, një problem të shoqërisë, një problem të edukimit, përveç atyre që ju thatë, ku duhet ndërhyrë sensibilizimi dhe edukimi, apo kemi një legjislacion të prapambetur i cili do duhet të përmirësohet dhe të ngrihet në standardet e kohës?
Kjo kemi të bëjmë, do thosha, pak nga të gjitha. Çështja e dhunës seksuale, në qoftë se shkojmë në tratë një fenomeni, pa diskutim është fenomen shoqëror, pra ai nuk është se nxitet nga qeveria ose nga zyrtarët e qeverisë. Kështu që një fenomen shoqëror jo më kot ne kërkuam që të përgjigjemi me një lëvizje shoqërore. Pra, e nxitur nga shoqëria civile dhe kuptohet pjesë e saj mund të jetë kushdo, çdo individ që kërkon vërtet të bëjë diferencë në jetën e vet, komunitetin e vet, në punën e vet, lidhje me këtë çështje. Në aspektin shoqëror, ajo që ne kemi kuptuar është fakti që sot çështja e dhunës seksuale ndaj fëmijëve është në fakt një çështje kontrolli, është një çështje pushteti ku në shumicën e rasteve, për të mos thënë gjithë rastet, është pushteti i meshkujve, i djemve, i burrave që ushtrohet ndaj vajzave. Pra është një çështje pabarazie nga njëra anë, por është një çështje e mentalitetit që ushqen që vajzat të pabarabarta me djemin. Për aq kohë sa ekziston ky lloj mentaliteti dhe për aq kohë sa shoqëria jon e pranon dhe e edukon vajzat, po dhe djemin njëkohësisht, që në moshë e hershme, që ti mund të jesh viktimë e dhunës seksuale, por ti mund të jesh edhe ushtrues i dhunës seksuale, sepse ky është mentaliteti që gjeneron shoqëria në shumë raste, sëmos shoqëri qytete që janë vërtet, do thosha, jo kaq afër Tiranës, po në fund ditës ngjarja e fundit do të jetë në Tiranë, ajo që ndodh është që ne i përgatisim djemt që të jenë përdhunues dhe ne i përgatisim vajzat që të jenë viktima dhunës seksuale. Kjo për këdo është e patolerueshme. Kjo tashmë është e papranueshme. Pra ne nuk mund të rrisim fëmijët me mentalitetin as të viktimës dhe as të përdhunuesit. Ne duhet të rrisim fëmijët me mentalitetin që trupi i tyre është i paprekshëm dhe nuk ka rëndësi seksi i tyre, ai e vajzë apo jo djalë. Në aspektin e ligjeve, pa diskutim, ka nevojë për ndryshime ligjore të menjëhershme. Është e patolerueshme dhe është e papranueshme që një pedofil i cili ka bërë dëm jo në një fëmijë, por në qindra fëmijë, që ne edhe sot masa nuk e dim kush janë këta fëmijë, të vazhdojë të lëviz i lirë pas kufizimi dhe të vazhdojë të kryej krime pasi ka dalë nga burgu. Jo më larg se 2 javë më përpara, ne jemi vendosur në kontakt një bashki të Shqipërisë, jashtë Tiranës, dhe personi sa po kishte dalë nga burgu, si ishte dënuar për pedofili, kishte bërë të njëjtën ngjarje që ngacmuar 2 vajza. Pra do thotë, ne kemi nevojë që persona të tillë pasi dalin, pra pasi vuajnë periudhën e dënimit, t'i vendosin disa kufizime në lëvizjen e tyre, pra ata duhet të jenë të detyruar nga ligji për të raportuar ku shkojnë, kë takojnë dhe pse lëvizin, sepse tendenca e tyre është që ta abuzojnë fëmijët. E treta, në aspektin ligjor, sot një pjesë e mirë e ngjarjeve të dhunës seksuale, siç e kemi parë në të gjitha rastet, gjenerohet jo thjesht në jetën reale, por edhe në ato virtuale. Videot e vajzave të shkreta që janë përdhunuar xhirohen ndaj ndërmjet meshkujve dhe burrave, sikur të jenë videot më normale të pornografisë, ndërkohë që aty janë video të përdhunimeve. Në shoqëria jonë, djemt, vajzat, burrat, gratë, nuk pas ka kurajo të marrin të denoncojnë këto materiale që ditën numër 1. Kjo në këtë aspekt, ne duan të vendosim kufizime ligjore për sa i përket pornografisë, sa e aksesueshme është ajo dhe nga kush aksesohet. Që do thotë, nuk mundet më, është e patolerueshme që pornografinë sot edhe një fëmijë mjafton të ditë 2 gjëra të vogla në përdorimin e internetit dhe mundet të shkojë ta gjej pornografinë aty, sigurisht gjëja më normale, sigurisht e themi ti ishte një film me karton. Kjo nuk duhet lejuar. Që do thotë, ne kemi nevojë të ndryshojmë ligjin që i mbrojë fëmijët nga dhuna seksuale apo shfrytëzimi seksual apo shumë format të tjera që ndodhin sot në një jetë online. Dhe së treti, Shqipëria është në ato vende më të pakta që nuk ka një strategji kombëtare se si do ta luftojë dhunën seksuale dhe përdhunimin e fëmijëve. Dhe kjo për mua është patolerueshme. Që do thotë, pa diskutim në ditët, në javët, në vazhdim, duke pa parasysh edhe kjo periudhë e Covidit nuk ka lejon, le themi, të bëjmë takime dhe konsultime si çdo deshëm, por të nisim konsultime për atë që duhet të jetë sa më shpejt e mundur politika kombëtare kundër për eliminimin e dhunës seksuale të fëmijëve. Në aspektin e gjërë pasaj,
Kemi një ndërprerje të lidhjes me zotin Azizaj. Përpiqemi të lidhemi, po, jemi rilidhur. Po, zotin Azizaj, ju dëgjoj. Aspekti më shoqëror, lëvizja do të ftojë çdo individ, çdo person, çdo personalitet, çdo aktor, çdo këngëtar, pra këdo kemi një thirrje të hapur. Hajde të ndryshojmë këtë botë që nuk na pëlqen sot dhe që e trajton fëmijën sikur të jetë objekt seksual. Dhe këtë po nuk e bëm të gjithë së bashku me mjetet që dimë ne, me mënyra që mundemi, shoqëria jonë nuk ka për të ndryshuar asnjëherë këtë qëndrim kaq të neveritshëm që ne kemi ndaj fëmijëve që ka akoma burra djem që shikojnë fëmijën dhe s'kanë si thash seksi fare këtu, që shikojnë fëmijën si objekt seksual. Kjo ka ardhur koha që ti themi njëri mirë, pra përfundimisht ndal. E qartë. Ju faleminderit shumë për këtë lidhje me Ora News, ju uroj punë të mbarë. Faleminderit.